nuk ka qenë vetëm vezhlia ime, do më thënë që e ka stigmatizu qëndrimin edhe mosveprimin e Bashkimit Evropian kashi çështjes në fjalë, kanë qenë edhe mbështetas, mos shkojmë larg, para kolegëve tyre, kryeministri aktual i Shqipërisë Edi Rama, në disa podiume ndërkombëtare, një çështje të tillë e ka quajtur raciste. Pak a shumë ka qenë e pritshme që do të jetë tepër e vështirë që gjatë presidencës spanjolle të realizohej ose të themi edhe më mirë implementohej vendimin në fjalë. Është vendim i vonuar, por më mirë vonë se kur. E thatë edhe ju, Drini, që janë disa etapa, do më thënë të cilat priten, por çdo gjë pas këti konsensusi do t'jetë pak a shumë, do t'jetë një çështje formale në për etapat që do kaloj, do më thënë në për Parlamentin Evropian, ambasadoret, ministrat e tjera, dhe kemi dy çështje të rëndësishme me këtë rast. Dhe më thënë, ka mundësi që liberalizimit të ngjaj edhe me datën 1 nëntor të vitit që vjen, në betet një deriçk, një dere e vogël e hapur, është lënë e hapur nëse do më thënë sistemi në fjalë funksionalizohet dhe natyrisht unë jam i thari teorisë konspiracionit ta quaj ashtu që dialogu ka qenë i lidhur dhe vazhdon të jetë i lidhur edhe me çështjen e bisedimeve Prishtinë-Beograd dhe gjitha supozimet dhe projekcionet janë që deri në vjeshtën e vitit që vjen edhe do kemi rezultate konkrete në bisedimet mes Prishtinës dhe Beogradit, prandaj do bie edhe ky ta quajmë karem ose karot që Bashkimi Evropian me qasjen e padrejt ja ka vu në fatur popullit dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Por sa ju bind juve, duke qenë dhe një pjesë të konsiderueshme të jetës atje dhe i angazhuar edhe në diplomaci dhe jo vetëm, sa ju bind ky vendim sot se do të mbetet ashtu, pasi qytetarët në Kosovë reagimet sot të ndryshme. Pra dhe zyrtar publik kanë pasur dyshimet e tyre se mund të ndryshoj. Pra kanë humbur besimin se mbase dhe kjo datë është reale. Kjo është një dilemë që ju s'pari në studio si Drin, si ATV dhe shikuste dhe qytetarët e Kosovës e kanë me të drejtë, sepse thjesht kjo flet edhe për shkallën e kredibilitetit që Bashkimi Evropian si i tillë për çështjen fjalë e ka, do më thënë, si është njerës nuk e besojnë që vërtet të implementohet, unë nuk shohë këthim prapa, do më thënë, për kundrazi, unë shohë, do më thënë, një mundësi që liberalizimi mund të ngjajë edhe me datën 1 nëntor, nëse do arrihet një marrëveshje dhe tash varet, mi po është çështje formale, dhe më së largu në datën 1 janar të vitit 2024, qytetarët e Kosovës më në fund të të lëvizin të lirë drejt Bashkimit Evropian. Por, kujt janë meritat, themi kështu që mbase tani në presidencën që